Shëndetja, Iran, fak pamjet të rënda, por e një fundjavë me bilans tragjik ku jo pak, por tre qytetarë kanë humbur jetën për shkak të aksidenteve rrugore. Kodi rrugor në fakt ka një përcaktim, për dhurus të rrugve janë jo vetëm ato mjetet dhe shoferët, por e drejtu edhe këmsorët, në fakt të cilët janë po aq të rëndësishëm në sjelljen, në sigurinë përsa i përket parametrave në rrugë, por nga ana tjetër edhe për të mbrojtur jetën, por edhe për të respektuar këto rregulla. Jemi pikërisht në atë pjesë të autostradës apo unazës në zona Astirit që pas ditën e djeshme shkaktua aksident i rënd. E teksa ne përgatiteshim për këtë transmetim të drejtë për drejtë në Mocion Live, ja ku i keni dy fëmijë. Dy fëmijë të cilët bëjnë një veprim, po ju lë pa koment për të kuptuar se çfarë do ndodhi. Shiheni pamjet e rënda. Unë dua që ata ta kalojnë rrugën aty, po nuk është çështje dëshire më. Janë 20 ose 12 vjeçar. Janë dy fëmijë, dy vajza të cilat janë duke qeshur. Urojmë që Zoti t'i shpëtoj, ato kanë zgjedhur të rrezikojnë jetën e tyre. Unë uroj që Zoti t'i shpëtoj, por janë pamje mjaft të rënda. Nëse prindrit i shohin, së paku në një moment le të flasin me këta fëmijë. Unë do mundohem, nuk e di sa mund t'i ndaloj automjetet, është pamje vërtet e rëndë fakt. Qofte edhe për t'i shpëtuar. Kjo është e vetmja gjë që mund të bëjmë në këto momente. Unë nuk doja që ta rëndoni më shumë situatën e kalojmë ashtu Arsen, po megjithatë të dhe ne po gabojmë me të lojmë. Qofte për t'i shpëtuar, do dalë mes rrugës, pasi janë fëmi. Kaloni shpejt. Ky është veprimi që bëjnë. Po gabi. Po da shikoni, ky është një kaos, por asë nuk kam dërmën t'i intervistoj. Po jo. Arsen, tani, merremi pak me fenomenin. Më the pak më parë edhe në këtë raportim së bashku, më the që teksa pristin për të hyrë në transmetim, e kanë kaluar shumë persona rrugën në këtë lloj mënyre, sikur se e shohim, pash disa të moshuar, vajzat në rastin konkret, tani, ajo që ne duam të kuptojmë është, çfarë realisht ndodh aty, nuk ka një mbikalim, se zona dihet që është më popullore nga të dyja krahët. Megjithatë nuk e justifikon asgjë, po ta marrim me radhë të shohim. Okej, edhe për të kaluar ato emocione negative këtij transmetimi drejt për drejt në ato momente, teksa ne ishim në përgatitje sipër për të futur në këtë transmetim, janë jo pak, por janë 4 persona, nga mosha e tretë të moshuar, nëse mund të themi, 65-70 vjeçar, e deri te këto vajzat vogla që uroj shumë që ndoshta prindrit e tyre ose familjarët e tyre, nëse i shohin këto pamje, të reagojnë.